Përputhe, në qovë se mendua se në këtë ditë e ente do të kishim pace, nuk do të ndodhë kështu. Ajo që ndodhë që të tani, ishte në fakt një, një njësi e pazakont të programit, në këtë pikë më duhet të them që çdo gjë është e pazakont në këtë program. Tensionet që patëm ditën e djeshme në studio me futjen e djemve të rinj janë përshkallëzuar edhe në prapasken sot për paranisjes të programit. Protagonist kanë qënë Sergio, Saidja dhe Enidi, djali i ri që i është bashkuar përputhen. Ne nuk do ta diskutojmë tani, sepse do të kemi mundësi që ta diskutojmë më vonë. Por përpara se të nisim me rrjetet normale të programit, dua t'ju uroj të gjithëve mirëseardhjen. Neda, përshëndetje Megi, përshëndetje. Për ty s'mund të marr malli, por Aulona, nga ana tjetër, faleminderit që na u bashkove sërish. Nuk kemi marr malli për të gjithë. Besoj e ke kuptuar që Castro e ka ngritur shumë lart stekën e të qenurit një bashk opinionist në këtë program dhe duhet ta tejkalosh, duhet bësh patjetër diçka për këtë. Jam duke menduar. Një këngë çdo të hën është punë shumë e madhe. Po të bëja unë një këngë çdo të hën, do ishte problem shumë i madh, kështu që le të mendojmë diçka tjetër. Por nëse ti bën cirk çdo të hënte, nuk besoj që ne do të kishim asnjë ankesë me këtë. Po, edhe twerk mbase. Okej, po presim. Të njëjtën tjetër pra Aulona. Ndërkohë, ajo që do të bëjmë tani është të ndjekim një takim mes Saides dhe Sergios. Çifti jeni qetësuar pak pas situatës në prapasken? Unë po. Për mua si ishte shqetësim fare. Nuk u duke ashtu në material. Ishte diçka që kisha qejf ta flisja, u fol, e lash aty, nuk e vazhdoj më shqetësimin. Okej. Okay. Megjithëse ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur në takimin tuaj, do ta ndjekim tani dhe pastaj në dinamikat e mëvonshme mund të flasim edhe për materialin që ndoqëm në fillim të programit. Ndjekim pjesën e parë të takimit Sergio Saida. Kam zgjedhur një vend që do kënaqen atë dy bashkë. Është një vend që të dy do mundohemi të kujdesemi pak për shëndetin spiritual, qetësinë tonë spirituale dhe fizike gjithashtu. Po së mbaket jo, Sergio? Që ke shumë romantik. Jo, më thjesht për futen aty, nuk është pjesë romantike, është më shumë pjesë e kujdesit tonë fizik edhe qetësisë tonë shpirtërore. Më pëlqen kjo gjë. Kemi mundësinë që edhe të flasim pak më qetë. Dhe të përqendrohen çik më shumë te njëri tjetri, duke përfshirë çdo pjesë të ambientit që do jetë kuza relax për ne. Si kalove? Si jeni? Si jeni? Mirë, si jeni?
Mund të reatohemi nëse donin? Po. Patjetër. Ne thjesht doshim të flisim pak 2 minuta sepse kam dëgjuar shumë fjalë të mira për këtë vend dhe erdha ta provoj vetësh. Patjetër, me shumë kënaqësi. Faleminderit. Më shumë isha interesuar bashkë me vajzën për pjesën e krioterapisë. Okej, okay, keni zgjedhjen perfekte, pasi do shikoni edhe vetë do ndjeni edhe benefitet që në seancë të parë. Okej, okay, mezi po presim. Ulemi kurrë të jetë gati. Pa. Mendoj ta sjellja këtu sepse është një vend që seriozisht të ndihmon shumë në relaksin fizik edhe mendor. Je shumë e bukur si për ditë. Si për ditë. Ke emocione? Më shumë kam në emocionet e pjesa e temperaturave që do jenë aty mërjen. Oh, dhe ke? Emocione më shumë se si do të shofit qikë shumë pak më lirëshëm brënda ambienteve, po që si më do kalojnë. Normal që do kalojnë, ti është me mua më s'kalojnë. Duket një gocë lozunjare, që do të luaj qik me atë dëshirën e vetë që kanë mësë. E di çfarë më pëlqen mua? Çfarë bëhet? Që në studio i aq shumë serioz dhe këtu me mua je super i qeshur. Po sepse këtu un kam ato që du. Çështë çështë e mora prapë edhe njëri. Si mund të bëhem unë serioz me këtë busë që du këtë atë? Po shkeli dhe jërësi. Sa më pëlqen këtë gjeste që bën. Ambienti më pëlqeu shumë, ishte diçka e re për mua dhe unë e shijova shumë dhe kam ndetur shumë e lirshme si vajz. Përkushtohesh shumë një femre? Se deri tani e kam parë që unë jam tip që përkushtohem, po ndoshta mund të quhet edhe i met që ku shoh që mund të bëj pjesë hapash. Dy hapa përkushtimi dhe nuk shoh një gjys hapi të gocë aty shtetën. Do jemi njësoj me hapat, besoj. Qose ti je njësoj me hapat, do të më këtu më. Pamëro. Mos të lutë. Po, për kalim qik rezikshmëri nga larkë, shu që mos të afrojnë është. Okej, okay, po largohem. Jo, se s'na ka frit goca akoma edhe 2 minuta. Do në shpjegosh pak se si funksionon? Po, pa tjetër. Tani, kjo pajisje që ju shikoni këtu është pajisje e kryosaunës dhe në këtë pajisje ju do të kryeni një trajtim e cila zgjat të 4-3 minuta. Një minutë i pari, do me thënë, është që trupit të ambientohet me tëftotin që do e pasoj më pas 3 minuta i takojnë vetëm tëftotit të kryos. Tani, temperaturat kalojnë në 3 nivele, janë minusin e 50 gradë Celsius, minusin e 75 dhe minusin e 96. Super të frikshme si shifra, po super... Relax. Eliminon stresin, depresionin, ankthin, nga ana fizike keni djegjen e kalorive, si ndausit. Vazhdo. Mirë që i hoqi se isha duke bërë ndonjë gjë shtesë. Kemi djegjen e kalorive sepse ajo largon toksinat. Mund të futem? Çfarë princi i pesë që kam brenda? Nuk ku që, u bënde gati ti për 150 gaci? Pa. Uf, tof shishal. Unë të knaqem. Unë të knaqem e dhe unë të shiku të pajqi. Mra pa do putem e dhe unë të përpër. Erdo, ku jem? E depur, ku jem? Unë në roshtë. Që është kjore? Që nga goca pak zbuluar. Oh no. Kjo është dyshe kjo domethënë. Po do ja. Për fat keq. Disa momente të lezetshme që më janë fiksuar në mua te pjesa e kriptoterapisë ishte që po më kërkonte Sergio ku je mos më rri larg. Diçka që e bën shumë kuptohen disa filme romantike të tjerës. Dashë s'po çon. U bëftoftu, e kujtë qovi qiku, u bëftoftu. E të rrishpejt. Shishi, këllo për ti të shi, këllo për si gjatë. Maj! Shumë e. Mirë, vëndi takimit ishte shumë interesant. Shumë. Edhe premtonte që t'ju largonte stresin, ankthin. Gjendje shpirtërore, shumë e shumë tjetër. Po mirë, kjo ndikoi që ju të dy ishit aq të afërt me njëri tjetrin, duke si nuk ishte marr malli shumë. Apo jam unë gabim? Ti ishte marr malli ti Sergio? Po, përsa ishte marr malli. Po. Më mori shumë malli kur i mora edhe Rob Dishani nga sipër.
dhe do ta shofërsh edhe Saiden e Mermalit kur futem unë aty. Do të jena sa më aftë. Kur të Mermalit ty, se gjatë takimit s'po shifje fare Saiden sy. Saidja ta tërhiqte vëmendjen gjatë gjithë kohës. Jo, përveç se po shifja sy, isha thashë të ndiej çik ftoftin. Përveç me sy. Tani, si ka rënë lërva tani ta di. Tash duhet futona të dy dhe herë aty të i ftofti që të vim prapë një të gjendje. Ah, okay. Saidja ti të kishte Mermali për Sergjon? Normale, ç'o po. Ai të pushtë duart, ti e prekje në kraharor, i thoje se sa shumë të pëlqenin gjestet e Sergio, që shfaqte gjithë simpatinë ndaj teje, afeksionin. Prandaj edhe unë u afrova akoma më shumë dhe ja lejova këtë gjë, se më pëlqen vërtet Sergio. Po mirë, të pëlqen vërtet Sergio, po të pëlqeu më shumë ky takimi apo takimi një javë më parë? Them të drejtën, takimi dytë. Ishte më i bukur se i pari, se te i pari kam qenë edhe emocionet, isha pak më ndryshur. Kurse i dytë ishte më i bukur. Edhe do ketë akoma takime më të bukura. Se ndodh kjo? Shpresojmë. Si jeni familjarizuar? Sepse takimi i parë ishte ajo, do fitosh pak konfidenca, takimi i dytë i ke konfidencat, fillo çik lirshmëri më shumë me njëri tjetrin dhe aty më thon drejtën, përveç se kena kalu mirë dhe më thonë se u zbavitëm me njëri tjetrin. Domethënë kur zbavitesh i pak si loje këndshme dhe kënaqesh edhe në lirshmërinë e njëri tjetrit. Po mirë, dukesh më i qetë te ky takim. Je gati për një lidhje serioze me Saidën? U, ku ma thu kështu, më fut frikë. Do të thënë gati. Çdo gjë nuk mund t'i thënë dot vetes, unë jam gati. Çdo gjë fillon natyrshëm. Po mi fillon natyrshëm, po a jeni në rrugën e mbar për një lidhje? Deri tani po. Po heqim fjalën serioze për një lidhje. Po, rrugën e mbar për një marrëdhënie. Marrëdhënie kemi dhënë të dy marrëdhënie. Ja, po marrim apo japim. Shoqërie, ne mund ta kemi shoqërie bashkëbisedimin, ndërsa aty ishim të ungrit të dy bashkë i vën. Saida, ti e ndjen që mund të kesh diçka me Sergjon? Po. Po, e ndjej këtë gjë. Tani presim edhe na Sergjo, Sergjo pret nga unë, unë pres nga ai. Shpresoj që kjo gjë të zgjasë akoma më shumë. Sergjo, mos harro çat ka thon takimin e parë. Sergjo i bë dy hapat e veta, pres i hapën e ty. Nuk po, mos pres dy hapat e mia. Ti shi po i bëj hapat. Saida, po mirë, ti këto hapat që do t'i bësh për një lidhje me Sergjon apo për marrëdhënie? Për marrëdhënie. Okej, okay. Do me thënë ti po lua në regullat e Sergjës? Po, deri diku. Jo, nuk janë... Sergjë nuk vendosë, është keqë të vendosin një regulore në marrëdhënie. Regulorja gja është vendosur nga vetë teoria jetesës. Sergjë ka thjeshtë okay, të respektojnë nga të dy anë. Mos të bëhemi shumë shkencorë, thjesht do dojët në këtë rast të kësha pyetur të parë në Saiden edhe jo ty. Unë s'ka marru për shkenca hiqë. Me gjitha të, dua të pyes pak opinionistet tona. Kemi sërish një takim, po Sergjo është shumë i dashur, e përkëdhel Saiden, Saidja sillet si një ikone e vogël që pret përkëdheljet e Sergjos. Saidja nuk vetë, jo vetëm pret gjithmonë, dhe mua kjo gjë më pëlqen sepse është shumë e lirshme. Saidja flirton, jep sinjale, është lozonjare, është femër. Edhe nga gjithë takimet që janë bërë në përputhen, takimet e Saides janë gjithmonë ato që më kuriozojnë më shumë dhe dua të shoh sjelljen e saj, sepse nuk rrit të presi që ky është mashkulli dhe tani ky duhet më bëj mua për vete, është gjuetari, unë vetëm duhet të ri. Jo, ajo ja kthen të gjithë vëmendjen dhe mua m'pëlqen shumë kjo gjë te Saidia që me sa pash edhe Sergjës i pëlqeu dhe mua m'pëlqen shumë Sergjo në takime. Dhe nëse do të jepja një këshill Sergjës është që të mbaj të njëjtin qëndrim në takim. Dhe është një vërejtje, le të themi, që ta bëri edhe Saidja, të njëjtën si në takim edhe në studio. Sepse në studio duket sikur tjetërsohesh, do të marrësh pak një rol pak më mashkullor, pak më ironik ndonjëherë. Ndërkohë që në takime realisht më pëlqen shumë sepse jepesh edhe duket sikur e harron kamerën. Dhe ke në takime të bukura. Të cilë që ke shumë të drejtë, po ndoshta mund të jetë pjesa që kur jam me Saidën, thjesht jam energjia ime me Saidën. E kupton dhe është shumë natyrore çdo gjë tjetër mbrapa. Ndërsa këtu nuk jena vetëm unë, Saidja është Megi, e ti është Neda dhe fillo bëhet pak dëmsh. Një këshill që unë ju jap shumë shpesh sepse e përmendni këtë gjë. Në një lidhje marrëdhënie, që jeni si doni, nuk duhet lejoni energjitë të jashtme të ndikojnë sepse do jeni ju të dy që do dëmtoheni. Është e pjesë e marrëdhënies. Okay. Unë jam të dy hapet e mia gjithmonë. Shikon, nga takimi i parë që ju të dy ishit shumë romantik, por një puthje nuk pati dhe ishit shumë pra le themi kishte vetë kontrol nga të dyja palët. Në këtë takim jam shumë kurioze të di, ju shkuat bët krioterapin. Që ajo është edhe shumë djelësë, është dhe shumë intime. Ndjetë këtë intimitetin, ajo është shumë eftot, po ju të dy duke shumë të nxehtë. E kemi shmangur shumë këte. Aty, pra ajo, mi miruqër të dy. Ishte minus 150 gradë dhe dëshovim pjesën e dy që të dy doshim të ngoshim i qikafë njërin tjetë.
Shikon çfarë thot Sailja Megi, jemi ruajtur shumë të dy. Çfarë do të thonë jemi ruajtur shumë të dy? Ja do ta shohësh. Që mos ta jepni më atë puthje. Emi, mi mos na e shkatro tani pjesën tjetër të takimit, se ne po i mbanim shpresat tek puthja. Po pse po ruani kaq shumë tani, pse pikërisht në këtë pikë? Jo, unë së rujta, po do ta shoh. Sa ide, okay, dhe një kuriozitet i fundit, sepse vura re që ti e thret Sergio shpirti. Në këtë pikë wow, ka ishte bërë ka avancuar kjo marrëdhënia juaj, çfarë po humbas me këtu? Jo, më ishte bërë vesh që e thriset përkohë shpirt shpirt. Nuk e di pse, edhe vetë po i thoha që pse po të vras kështu. Ah, të erdhi na shumë intuitive. Po natyrshëm, isha duke thënë shpirt shpirt. Që më shpaj. Vesi natyrshëm. Si pëlqen Sergio kur thret shpirt? Si vesi natyrshëm që kam unë, pëlqen. Sa ideja më duket që është e ka predispozitën për tu futur me gjithë shpirt në një marrëdhënie. Do të thënë, unë këtë e kam dhier që në fillim. Edhe unë. Nuk dua të bëj krahasim me vajzat e tjera, po ajo më duket vërtet që e ka lënë veten të lirë ta shijoj dhe të ndjej emocionin dhe të dashurohet. Dhe unë e ndjej që dhe Sergio e kupton këtë gjë dhe me natyrën analitike që ka. Ja vlerëson. E kam theksuar shumë këtë pjesë herën e parë që ka pëlqyer të sa. Dhe prandaj gjithë ata duket shumë rahat. Do të ndihesh më të sigurt Saiden për veten tënde, e merr pak për të mirë qenë Saiden, duke qenë se ajo jepet shumë në marrëdhënie me ty? Jo, unë nuk shoh mirë qenë. As si person nuk mund ta shoh dot të mirë qenë ose pron. Ekziston rreziku prap. Çdo gjë është më e bukur ku ka rrezik mos. Okej, ekziston rreziku. Po. Okej. Do ta lejo rrezikun të ekzistojë se më pëlqej mua. Mirë, shikojmë pak se deri ku ka përshkallëzuar kjo romanca juaj në pjesën e dytë të takimit. Sa i një që i bërë, do t'ha fare. E, të shtofë të rikë, si shanë. Sa gati që je, më burë. E, që jam, që të duke që jam? Do futesh këto? Apo të fute mu prapë? Do të fute, na. Fute mu. Ja, të fute. Po, mi të shumë të ftofëm këtu të pakë. E, mi, fute. Ishte shumë relax për zoto. Ke për t'a shumë. Atyri se kam konkurentet e tjerë shumë presi. Qëke? Qëke? Qëse do të në brinë sa atë për ty? Si thua? Se ke konkurentës të ty? Qëka lidhe konkurentës, ka lidhe ajo, ku do të lidhe i trunë jo? Qëta që kon ty të konkurentës? Musë më interesot konkurentës, më interesot. Truri jo. Shpirë do ma heqesh atë Robi Zhanë, ma hapush. Në fillim kisha një ndjesi sikur ato sekundet e para një minus 150 gradë të ftohta ishte një çik ftoht pjesët e sekundet e para. Mbrapa sikur po ndjeja efektin që pëlqote vetë. Ta hap. Dhe po që e dhe ma jetë. A që e dhe po. Në fashja! Nuk ishte lakurishë, ishte veshur pa merak. Do të futesh pak? Apo do të qohë mirë tjera, se ka dhe tjera? Do atë një pak serdër më shumë. Uuu, ashpërsi. Harde të jeshtë, kena ambient ashpërsi e kësë atë do ishim kohë. Jo, më ndjeva si ku imaginata shkoj pak të shfrenuar, larkë, kaqë. A serdër të dalën! Gjellë pa kamerën. Ej, ej. Okej. E Sergio e... A zemër, zemër. Si Eri Fitove prapë takimin e dytë. Eri Fitove ishe ti që më bënë në zjedhje, kështu që pjesa sa që isha lodhë, me nëjse doli me sukses. Kur më afrohen cuna direkt, jë këshu vikën dhe jam unë këtu. Sepse po, në të njëtën kohë po mundojna të jena në një luft, po pa armë. Ti e ka që pasur, shu që pse duhet futesh në lumë, në gjonat pista. A ti me ndose janë dhumë ato? Ku Sergio tha për pjesën që cunat janë dhumë, këte gjithë duhet asjaroj e i vetë me cunat, unë nuk i konsideroj të tilë, sepse për deri sa unë kam dalë takim ata nuk e thash unë dhe nuk maj unë për gjithësi. Ti të me Oriani si në diesh të ashi që jenë e takim dytë me Sergio. Më thënë, ne jetësim para, ndërko që ti si ndihesh, ke ngel diku, apo po hecën me mu? Jo, po hecën me ty normale, por që do hecën akoma me cunat të tjerë normale. Tani nësa i bëm për mua dhe mundet.
Dhe mundet. Ti thjesht po pret disa luftar kusht bëhet më shumë për ty. Ti ku je? Kjo ishte pyetja ime e parë. Po mirë, a do ti mbaroj? Saidja ku është në gjatë takimeve që ke bër, po mos harro që është takimi joni i dytë. Kaq, si ndihet Saidja? Ku po ndihet Saidja më lirshë? Normal që të takimi jo. Tani të dy e kemi këtë dhe lojën të ri që mos e kput, kështu që. Shumë që mos u lot, shih vetë dy sy që ke përballë, kaq, mos shih sy të tjerë fare. Ti la ty unë sy të tjerë. Mi lejt gjdo lloj syri që do t'i thjesht ato tuja t'hodhi këtu, kaq, të tjeret meren vetë, unë nuk është problem. Po gjëtë bugur. I gjëtë bugur që këmbo, që po është edhe keqe bashk, po la shkollën time një vit për të ndjekur shkollën e personit tjetër që unë kam pas një lidhje. Doli shkolla në Durrës, unë i kisha në Tiranë. Dhe unë zgjodha që një vit ta leja shkollën time dhe të shkoja të mbështesja atë. Unë nuk është se kam bërë në gjë kush e di, po për shkak lidhje sepse ishim u largua në jashtë shtetit. Kuptoj. Një vit e gjysë e prita. Afro qikë se jam largë. Nana. Prit, Sergio, ma e kështë se mund... Dhe bëjmë si vajzë dëshë, do të kejmë qapën. Më lejo të takthej dhe unë. Jo, s'ka gjë. Edhe erdi vetë, ashtu më thënë, unë mund të acerohem të pjesa që unë njiva mirë, para që erdi, po. Po acerova pëse nuk acerova, s'ka fjallë të acerohem, ishte i dëshirë që unë doja të buja kaj. Mendoj se një gjithë e shkrejta vetë. Oh. A në gjithë shumë e gjitha, apo? Jo, po të ishte në gjithë me gjitha, nuk do ishim këtu dy herë është. Zda të kuptosh e ti që unë kam ka shumë afirmitet dhe nuk do më zhjetë i ti vetë. Po, është normale. Zdo gjo është shumë normale se që ka fillu, sepse është natyrore zdo gjo. Dhe shpresoj mos më mbaroj. Saidja provokuese deri në... Kulm. Qeliz. Sergio, ashtu më duke dhe mu. Ti re prej provokimit, apo? Ja, më, veç i kom. Po mi mëre, me gjithë tension seksual që ka ndodhur me ju të dyve, se vërtet, kishte shumë tension seksuale, bjem dhe akord gjithë me këta. Kur ke nga cmime, unë s'jom invalid. Jeni putë të fund? Ta di tani, se sa i dja di qka e sa pak më parë. Ta di ka ishtë bukur sa është, pëse do të qosh direkt? Ti dish përfundimin. Atë përgjegjësia është e jotja, Sergio. Ata janë të tjerë. Përgjegjësia është e jotja, do ta mbash vetëm ti. E mbaj unë personalisht. Okej, tani më thuaj, sa i ti do ta doje pusjen? Normal që po. Po. Atëherë pse më largove? Po ti do të provokoja unë. Edhe tash i po provokoj që po thonë normal që po, sepse aty unë s'po provokosh hiç. U afrov. Unë e bëj ti, e di që jam e guximshme. Ja lejm kohës. A u afrua Saidi apo jo? U afrova unë. U afrove ti, dhe ishte Saidja që u step, po pra? Po. Sergio nuk të ka larguar. Unë se kam probleme, tani e bëj. Hajde. Është era dy që e thot, dhe po e ta thot që unë duhet të të punë të ne. Është një sinjal shumë i fuqishëm. Është era dy që po ta thot, unë se kam probleme, po e ta thot. Është kesh gëzim. Faleminderit kur duhet. Ti nuk e ndjen. Është pjesë tjetër e të ndjenës, është pjesë tjetër se si po ma kërko dhe pjesë tjetër se si unë e ja putin, nuk e ja putin të ma kërku mu. E ndjen të bësh. Po e ndje. Po mirë më çau bëj atë. Dhe unë nuk e jap duke ma kërku. Po çfarë duat të ma bëj ai? Ta bëj unë. Po si është lëre të rrjedh vet. Okej, mirë, gjallë, para të gjithë çka ajë. Boys don't cry under the influence. You and I did not make a sense. Tell me why you're putting on a fence. Boys don't cry, boys don't cry. Endless game, when's it gonna end? We became what we should condemn. You and I. Ishim kaq afër. Pak. Po u shiko unë. Do të afroj vetë për të afërsin kur të mbi vetë. Kështu nuk e... Okej, okay, jo, ne zam, nuk ka presion. Ama një gjë është e vërtet, mendoj unë. Ka shumë më tepër tension seksual, puthja në qafë, se sa në buzë. Po, si në buzë e kështë mbyllur një remirë. Një puthja në qafë që shumë bëhet ju me njëri tjetër, në shumë herë më do me thonë, se një bashkë stampo, një puthje pull, kur i thonë. Pra, po. Një prekje edhe mbaron. Po, O Sergio, është bukuria e procesit të omegjit. Gjohet që a thot, du më shumë do me thënjën se sa një...
Jo, në këtë rast, ama, për shembull, Megji, është i pari djalë që realisht ka bërë për vete një gocë në këtë studio, këtë edicion për Puthen, kështu që për këtë duhet meriton duart rëkitje Sergjo. Do majtë dy vodën e më gjithë. Sergjo, a të ndalon diçka specifike apo jo? Po. Çfarë? Që më kërkon. Ah, unë atë do t'i rrisi dekja. Derisa kjo të ndodh. Por pa presion sërish. Aulona, ti pse mendon që ndodhi kjo stepje? Jo, unë e besoj Sergjon, kur thot, kur janë të gjithë njerëzit që thon puthe puthe, ai nuk do, mbas e ka menduar në kokën e tij një takim të tretë dhe diçka akoma më romantike, më të bukur, më të natyrshme, pa çka se unë mendoj realisht në pjesën e kërcimit ishte e natyrshme dhe sa idea u tentoi dy herë dhe një puthje. Jo, unë dash me ndjen për vetë. Edhe të jepe, qoftë edhe. Unë pak më kështu të ndjesh, do të ndjeva më shumë të qapa. Po, okay, çdo njeri ka kohën e vet edhe shumë mirë dhe në këtë rast se jemi mësuar që nëse femra dhe vajza do puthin, mashkulli duhet të hapi patjetër. Patjetër që edhe mashkulli ka kohën e tij edhe le ta respektojmë kohën e një mashkulli. Sepse nëse një do të kishte qenë Sergjo ai që do kishte tentuar dhe sa ide nuk do donte, do të kishin filluar, jo, po ja, sa shikon, respektojmë mos ju afro. Në këtë rast respektojmë të burrat që nuk duan të puthen. Mund ta prish pak festën, lejohet apo pas? Jo më prishet. Apo kemi prishet, prishet, se dhe unë drejt prishet po shkoja, vazhdo, hajde. Sergjo, duat të të bëj një pyetje shumë sinqertë, edhe shpresoj shumë që të m'japësh një përgjigje të sinqertë. A mund mos thuash një gjë që të bën merak të kjo gocë që ke përballë, që të step? Se unë mendoj që thell-thell ti e ke një arsye pse stepesh. Edhe unë mendoj. Mosha. Çfarë simbolizon kjo gjëja te ti? Është fut edhe këtë që tha Lidhja, po ka bëj më shumë me moshën se sa me atë. Po, dhe atë e ke çik frikë atë pjesën e paqë. Është mosha e gocës, sa i dhesin fjalë është në rritje sipër, në formime nga të gjitha anët, në provime të shumë situatave dhe kjo ndërton në një farë moshë tjetër komplet karakterin e personit. O me ka vjeç ti, Sergjo? 31 bën në tetor. 31, pra ju të dy keni 9 vite diferencë. Ashtu bie 22, po se kam problem fare. Shumë vita diferencë. Më jep pak drejt ajo që shumë të thjeshtë, jo që s'bëhet pardonja. Jam dakord me ne, nëse të bëhet pardonja, nuk duhet të jetë asnjëherë pengesë për sa kohë jemi 18 vjeç, nuk duhet të jetë asnjëherë pengesë. Jam dakord. Jo, nuk është pengesë. Jo, unë të kuptoj shumë mirë. Po dhe po të ishe me një vajzë 30 vjeç në momentin që je në njohje dhe ke një muaj që njihesh, do kesh dilemat e dyshimet e tua si është reale, nuk është reale. Sergjo, në vetvete e ka arritur pjekurinë e tij, karakterin e tij, e di kush është. Nëse ajo ka akoma kohë për të rritur. Po mirë, unë jam shumë e bindur që Saidia në 5 vjet, pra kur ti je 27, do jetë një person jo tërësisht, po do ketë shumë ndryshim nga ajo që është sot. Çdo ditë. Okej, okay, mirë, po pse del Sergjo me Saidën atëherë? Po pra. Sepse mund pëlqej ajo që figuron shpirti vet, një pastër ti komplet. Po po s'duhet ta kish problem pastaj. Unë kam thonë që në takim parë, edhe pse ishte për një mashkull tjetër që kishte bërë dy takime, nuk ka rëndësi fenomeni mashkullit. Rëndësi ka që arrezatojë si gocë, nuk e ka problem ta të regoj përqimin e vetë studio, ku në këtë studio dhe unë mund të kryoj komplekse si mashkull, që jam 31 vjeç. Ajo të regoj shumë hapër. Unë atë të hapërën të pasëve du këtu. Nuk më intereso fenomeni ku e kalqu me për para. Musë më duke normale që ajo të të... Ndjeki ty në mbra pa buqë. Në fund të ditës jemi ne ata që duhet të ndjekim femrat. E di që është 2023, ai të mundon se ai të mundon këshilla mund të shisë sot për vesh. E të mundon nuk është. Ajo nuk duhet të marrë gocën për rolin që do të bëjë. Do të thënë kështu, do të mbosh mua për vetë ti se sot më. Po më kupton, ti bëre rolin e femrës. Ajo tregovi dominante, le marrëdhënie që ju ke. Ai ardhën tregu mua se çfarë roli jam të bëj. Atë ja po. Ai nëse je ti më burr se un qita aty, po jo tu ka me jo tjetër me fort. Bonin mos e qit me mua, qitet e kota se bonin, ke na ku me Fol pra, mbaro. Ja, prandaj them, tonin e zëri duhet ta uli, se nuk më pëlqen në këtë lloj. Po s'të pëlqej ky jam unë, çfarë bëj unë këtu ngrezë? A jemi në emision, a do japim opinion? Unë sri do të pa edhe në opinionin tim. Nuk është normale për një gocë të ndonjë opinione, na një nga një figurë si personazhe se nga televizori ke pa gjë tjetër, më një ftu si personazh mrapa fol. Po ka frikë. Nga çka ka frikë më? Se s'do të gjenë ajo pra që do të gjenë. Do të zgjinje ajo fikë frikë që do të zgjinje prandaj ora sa të marrë ato në parë se sta. Ajo ka frikë që ka mund pëlqim? A ke ti dyshim që ka mund pëlqim? Atëherë qoftë un i bi gjatë pas ka frikë. Nga zgjënimi është totali jo zgjënimi, s'do të falë ta njohësh femrën që ke përballë. Je tepër herë për të futur në siklet me të thënë ty jo o but. Vazhdo miki. Është në siklet. Ajo nuk është 100% janë se po bëj gatim se ta kanë apo kot. Ti e ndjen kët. Prandaj je i stepur. Prandaj ke frikë ta puthësh, se ti do me puth.
Po nuk, nuk kam gjetë ti çaje di psikologji ti që na kupton. Ash një çetër problem këtu ne. Djalë më na bë kot. Ash një çetër problem te Sergio, se unë mendoj prej ardhjes të Albinës gjithçka ka ndryshuar ndër me këtë ditë. Edhe ndoshta. Kjo është arsye që ti stepes për puthën e fash pas sa të gjetë. Kurse tani, domethënë ti se lirë, po të ishe ti i lirë pa asnjë lloj mendimi, do ishte disa ideja. Një puthje me ty publikisht në kohë ngacmimit të pyetjes së vetat, ti thua edhe mundet që ke interes për atë gocën tjetër. Po, ja thash, sepse un kur kam bërë takimin me Saidën nuk ka qenë fare Albina. As nuk e disha që do fuste fare. Okej, okay, tani edhe do mbahet që po më thot po. Po, sepse unë gjova nga Albina që ka dy pëlqime, një për Orianin, një për mu. Në këtë rast e lëmë kaq që ndoshta. Po jo, Sergio, nuk e lëmë kaq, sepse nuk ka rëndësi çfarë pëlqime ka Albina, rëndësi ka çfarë pëlqime ke ti. Unë jam te dy hapat e mia akoma. Unë vazhdoj të bëj dy hapat e mia akoma, ndërkohë që mund të ketë problematik hapi tjetër. Domethënë kjo po të pengon Albina. Albina a nuk ka qenë, a ka qenë Albina kur ne bëm takimin? Po, po tani përputhjen tani. Ha, përputhjen jo. Që nuk e dhe. Jo. Kur të duun, jo kur të doj Megi, kur të duun çuna të punë. Por nga vajza tjetër? Apo më ngjosh çfarë përgjigje po t'japun? Që nuk e dhe. Apo më ngjosh çfarë përgjigje? Ma ke gjë. Apo më ngjosh çfarë përgjigje? Jo. Më shumë është pjesa. Po më tha për pëlqimin. Për pëlqimin ndoshta thash. Po për ndoshta do të ke pusë ke freksës dhe Albina. Do më thosh se ti si e mundje ndar për Saidën, sepse të pëlqen dhe Albina. Mundje më ndar e kom te pëlqimi im. Okej, tani, unë urrej ta bëj këtë, por më duhet ta bëj përpara se ju të dy, Sergio dhe Saidia, të bëni takimin tuaj që pam tani në ekran. Keni patur një moment të cilët e kanë kapur kamerat tona, ju të dy, keni qenë duke të komunikuar diçka në fshehtësi, si stufa të vegjël. Dhe ne do ta ndjekim tani që ta kuptoni dhe ju sa shëmtuar është kur duket sikur bëni skema pa dijenin e produksionet. Habe. Do ta ndjekim këtë për ta lidhur pastaj me incidentin që ka ndodhur përpara nisjes së programit sot dhe për ta lidhur me komentet e Armandos mbase dhe të Enidit. E ndjekim. A si gjosëm? Po majm, po majm çik pozicion këtu si do dal. A si gjosëm? Kalamu. Do doja t'ju thoja që kemi 20 ekspert kriminalistike që po punojnë për të zbardhur atë komunikim të dyshimt, por nuk e kemi. Megjithatë, po ja u them që ne nuk lëvizim nga kjo studio pa thënë se çfarë është diskutuar në atë. 20 kriminalistikë të jashtë ta sem vetë tek kur. Para kësaj pjese ishim masimarum atë te kimioterapia, ishim ulë aty anësh edhe unë e kapje këtu mrapa do afrova me put. Aty më pa që unë mërzitej që. Sepse nuk e lejova unë. Më thoi za më lërgu. Edhe akoma po më pysa, i mërzita. Por është gjë tjetër i thash me marrë në natë, po s'ka problem me këtë. Se takim në parë... Dyshime të pjesë është drejta jo, dërë lë. Je i stenjiti, kime në stiga, analizi... Takim në parë ka ta shumë me putë, kërë ka qenë gati me putë. Sergio. Tash gjithë të ngacmime që i kemi pak shu edhe mra pas skenës që ju shofë gjithë shumë. Jam të po unë pra e pjesa që... Unë jam shpunueti, unë besoj shumë që ju e një putë, e keni po këtë putë. Laj, do i shqiptare që do të the me puta... Nisur nga këto dyshime të Armando. Nuk e ti të ndetë këtë të shqiptare, nuk e ti të ndetë këtë të shqiptare, nuk e ti të ndetë këtë të shqiptare, nuk e ti të ndetë. Atëherë, Sergio, nisur nga dyshime të Armandos, nisur nga konflikti që ke patur me Endin në prapaske në fillim të puntatës e sotme, dhe nga fakti që ti në atë material je ke qenë nga ky material shumë agresiv, po themi në momentin që ke parë kamerën që ka qenë fokusuar tek ju të dy. A na lind e drejtë, a kemi ne të drejtën të na lindin dyshime që ju të dy mund të keni një lidhje bashkë? Është e drejta juaj të mendoni. Dhe prandaj e nisëm me atë material sot. Ai material unë ta shpjegova ose ai dhe ai ishte të puth.
Jo, flas prandaj kemi nisur mundatën e sotme me konfliktin në prapaskenë. Ishte tek dhe kjo na shton dyshimet. Pra pjesësh të fol, ajo mërzi, ajo pa që ndoshta mund të kisha mërzitur se u largu. Po. Se dolën në bllok. Ndërkohë që s'ka probleme, unë shoh si lozënjare të bllokut. Ti nuk është se e morë shumë shërbim si na ka thënë. Ti nuk e di, mos u mërzit, mos u mërzit. Ndërkohë që më pëlqej edhe i lozënjare që më higënin çik, se mbledh vetë mbrapa unë, afër vetë. Sergio si natyrë shumë gjatë nxehtë. Edhe prandaj vetë gjithmonë nga mbrapa se mos bën gjëra jo të hishme. Nuk është vetë nga mbrapa. Ti ishe të qetësuar që Sofia e dinë. Mirë, ne dam. Nëse janë apo nuk janë bashk jashtë programi, pra mund të kemi rastin e një lidhje ose puthje, si të doni mund ta quani. Dhe nëse po, pse nuk e pranojnë? Se nuk e kemi këtë gjë. Okej, okej. Po në rast të parë, shiko, nëse i marrim si skenare, pra skenari i parë nuk janë bashk, dhe hajde të gjejmë pse akoma nuk po shkëmbehet kjo puthja, që unë mendoj. Sepse është vetëm dy takime. Janë dy faktorë. E para ajo që kisha nuhatur vetë, ishte çështja e moshës, si ai mendimi im, Sergio, ndihesh akoma shumë i pasigur te sa ideja. Dhe e dyta, do të lërë këtë hapsirë. Po jo qik... kjo, Neda, po, sepse me kemi... Albinën. Po. Dhe e dyta, nëse janë të lidhur jashtë, në qëse ata do dy janë të lidhur jashtë, pra janë lidhur dhe nuk e të rëgojnë, kjo implikon lëndjen e programit. Nuk nisemi nga puthja, sa nga dyshimet që sa dy prej personazheve po, këtu brënda, e po i shfaqen. Po, sepse këta të dy janë më të lidhurit me njëri tjetrin, pra i kanë kaluar këta barriera prekjeje, përqafimi, janë më të afërt dhe janë realisht shumë pranë për të lidhur. Po, pra kanë kaluar shumë barriera dhe normalisht vjen natyrshëm ajo që edhe mund të keni shkëmbyer, jo vetëm një, po edhe dy tre puthje se e keni lëshmërinë. Dhe fakti që vajza çohet edhe se ka problem dhe ta japim puthje edhe në studio, më falë, edhe unë i bashkojmë i desjo, kjo e ka bërë, nuk është hera e parë që afrohet të puthë dhe nuk të puthë për herë të parë. Kërë ke pëlqimin e jep dhe nuk e ke problem fare. Unë e kam sigurin të Sergio dhe prandaj e jap. Aurora, ti si e shikon këtë marrëdhënie të dyve, po, me gjithë diskutimet dhe atë insertin kompromentues që ne kemi publikuar. Sergio që merr flak po, shumë shpejt. Duke ai dia që urpiqet ta qetësoj, duket sikur vërtet e kanë padashur të hamendsoj rreth një marrëdhënie jashtë ose jo, por duket që e kanë një raport të tillë, po, është një raport i konsoliduar. Sa i dia si një partnere përpiqet ta qetësoj. Që se ata kanë ndjenja për njëri tjetrin, domethënë ato takime janë që të jenë ato një kanë ndjenja për njëri tjetrin, po e thon hapur, po e shohim, e transmetojmë dhe s'ka asgjë për tu habitur. Sergio ka natyrën e vet impulsive, që po ashtu e shohim komunikime djem, shpesh janë komunikime ne, komunikime vajzat. Sajdja ka natyrën tjetër që mbase nisur dhe nga që ne kemi diskutuar shumë mosha, ndihet pak si inferiore dhe mendon që gjithkohës mos është duke bërë diçka gabim dhe po e streson dhe po e mërzit më shumë dhe kjo e bën që ti shkoj nga mbrapa. Unë shikoj shumë, përpiqem të analizoj vetëm takimet, po edhe se çfarë ndodh në prapaskenë dhe kur ishte ai debati ishte Sajdja që i shkonte gjatë gjithkohës dhe i kërkonte që nuk e di ta falte, ta dëgjon dhe ta përqafonte, madje në një moment i tha Sergjës që mos e shty sepse nuk është normale kjo gjë. Pra, këto janë sjellje normale të një çifti që është duke u njohur dhe që ka pëlqim për njëri tjetrin. Personalisht nuk mendoj që kanë lidhje jashtë. A je në fiksim veç te Sergjë apo momentalisht mbas këtyve deklarime, siç tha Sergjë që edhe Albina i pëlqen. A e shikon veç Sergjën apo edhe dikan tjetër këtu? Jo, edhe të tjerë normale, po për momentin jam vetë Sergjë. Më shumë fokusimin e kam te Sergjo. Më shumë, çka do të them për ti? Ka mundësi më na shpjegon pak më shumë? Po se s'kam bër takime ti. Sonë shoh që çenja një of di of, nuk je ajo Saide çka i kanë. Je më shumë e bllokuar. Atëherë na lind kjo pyetje që do bëj unë tani. A mos ndoshta kjo këmbëngulje, po themi e Saides për të patur një puthje me Sergjon, vjen edhe pas ardhjes së Albinës në program dhe mbase Saidja e ndjen që duhet forcoj pozitat e saj dhe të shënjoj territorin e saj që në këtë rast është Sergio. A, po më pyet mua. Yes. Albina si e shikon ti? Unë se ndjej fare. Mendoj se ardhja ime ka ndikuar tek të dy personat. Qofë mirë, qofë keq, pasi edhe Saidja në reagimet e backstage-it është komplet tjetër njëri. Në lidhje me ty? Në lidhje me mua pa tjetër. Gjithë janë shumë të afrushëm, Saidja është totalisht... Që kur kam marrë vesh faktin që kam shprehur pëlqim për Sergjo, as nuk dua shoqëri fare me ty me të drejtën, se kam shoqërinë time jashtë. Qetëso. Nuk jam duke shpjeguar këtë gjë, për Zotin. Jam duke shpjeguar tjetër gjë, në lidhje me ty.
edhe unë lidhje me ty. Çka kam shprehur pëlqimin për Sergjon, edhe mendoj se ka ndikuar pak tek të dy, qoftë për mirë ke ai, çoftë për keq. Po ku po e shef ndikimin mi? Said. Ku po e shef ndikimin? Ti Saide nuk e mendon këtë gjë? Fare. Takimi ka shkuar shumë mirë, jemi shumë mirë të dy, kështu që se ndjej fare. Po mirë, Albina, ti pse e ndjen që ke ndikuar tek Sergjo? Se nuk e duroj dot. Po. Kës duron dot. Te Sergjo ka ndikuar pasi që në fillim ka qenë miqësor me mua, nuk është se më ka shprehur ndonjë si puna e Aurelit që nuk më ka dhënë komfortin fare të shprehem ose të më japi lirshmërinë që të jem vetvetja apo të flas ndonjë fjalë më tepër. Ndërsa ai e ka dhënë. Dhe mendoj se në mënyrë shoqërore ke dhënë Sergjo. Po mirë, në prapaskend ti e ke ndier këtë gjë edhe në vim me Sergjo, ndërsa me Saiden jo, s'keni patur kontakt fare. E dua. Armiqësore mund të thoja nga ana Saides. Okej. Po, nga ana Saides. Si konsideroj ashtu? Ti e di. Saide, nuk është problem të thuash edhe që ndjen një farë xhelozie dhe që deti vetë sepse ne jemi goca dhe e kuptohen her pas here kur mashkulli ynë mundet për një moment të ketë vëmendjen e një vajze tjetër, sepse ti ishe shumë e qeshur dhe në momentin që vetë u bë që vedati bëri pyetjen dhe ai tha që po, mund të dal dhe me Albinën, ty të ndryshoj çerja komplet dhe ti je një tjetër njerëz. Ti në një moment un thash do fillosh sepse e di që je ndjeshme do fillosh duke qartë. Dhe nuk ka asgjë të keqe, të pranosh edhe një moment dobësie apo pasigurie. Kam fare dobësinë na vajza që ka ardhur, të vazhdoj përputhet, por me Sergjo do të ketë këtë gjë, kështu që ta siguroj. Sergjo ti e di këtë, e kishe vënë re këtë armiqësi mes Saides dhe Albinës? Ky është momenti që Sergjo bën si naiv, edhe sikur s'e kupton. Jepi çiko vetes çfarë thon. Po, kisha ndier. E kisha ndier. Po Saidia t'ka thënë gjë? Jo. Jo, nuk e kisha. Unë ndjej po, ku të gjoj unë? Po mirë, ti çfarë ndjen në këtë situatë? Mendon që edhe ti ke ndryshuar pak në raport me Saiden pas futjes Albinës? Jo, është dhe më shumë. Unë them Saides rri e qet. Sa më shumë të bosh, do duket sikur çka ka, s'ka si lloj gjoje. Është një gocë shumë e bukur, unë nuk e njoh, jemi me një program, duhet ta kuptojmë që jemi me një program. Kam dy takime, kam shprehur shumë, kam bërë shumë një dhuratë shumë që nga dy anë për mua është edhe test, ndërkohë që edhe unë jam te dy hapet e mia të shku të tre. Po kjo s'do thotë që jena me një program. S'ka s'po bëse asgjë në gabim, ë. Po mirë, ti thotë. Ai sa pastër po jepim te Saidia, aq pastër jam disporrë edhe veten time. Tash i duhet kuptoni, jo boni gabim Sergjo se ka ardhur goca re, ka ardhur goca re, gjithë kjo gocë. Po mi pra, okay. Po gjithë kjo gocë është ora, gjithë kjo çfarë. Edhe sa ide gjithë kjo gocë është. Asë lloj vlerë sa ide. Edhe dëgjoj Sergjo, a ishte kjo arsyeja? Sergjo, a është Albina arsyeja pse ti nuk pranove të shkëmbesh puthin me Saida? Pra. Po se jo, e fundit herë që pyes për këtë. Jo. Megjithëse sa më vetëm ti bën një pyetje dhe un e aprovoj shumë sinqeritetin e Sergjos, që nuk thot jo, vetëm Saida dhe e lë një shtet, sepse është në përputhje, nuk është deklaruar. Një moment. Do t'i japësh të njëjtën mundësi edhe Saidës, që thot po, unë do bëj një takim pas edhe me Endin, se më duket simpatik. Këtë të doj zemra Saidës, sepse unë atë du. Ku tjetë që? Ku tjetë në zonën e vetë? Ku të jetë ajma ku të jetë në marrëdhënie me tjerë? Sepse mendoj që është tjerë, prandaj. Okej. Okay. A mund të bëj një pyetje Sergjo? Që dy takimet tona është herë drejt një përfundimi, ndërkohë që ka shumë që po duan ça me çit kokën prej kamerës, ça me çit interesin e vet te Saida. Mund të bëj një pyetje Sergjo? Të lejë të dier, të lejë. Mos të jesh shumë grabovaj shumë backstage kur u bë dhe kamera fshet me Saiden, ndërkohë që je duke i dhënë liri për të njohur dhe çunat e tjerë. Po ta thosha pak edhe ty, ka të bëj diçka tjetër. Është programi, është një marrëdhënie që po krijohet, është edhe Sedra ime. Marrëdhënia që po krijohet, po ti je duke i lënë hapësirë një femër tjetër në cilën rast jam unë. Të ndalem një këtu te Sedra ime. Ti bën një reagim në backstage shumë të acaruar dhe e, domethënë e pa gjithë. Po sepse Sergjo është shumë pastër në atë që do të njohë. Ama kjo gjë që kërkuar fare erdhi bëri gjithë atë hap për të futur ty, ndërkohë që ti po e deklaron që ke pëlqim edhe për mua. Në këtë rast mua po më përdor që jo, ti largohesh kësaj? Nuk jam unë fare kështu as ke narë as të dorë as të gjë. Dëgjoj, si? Si ta marrën që duat të të njohë? Nëse pasi se të të vijon. Mos e merr si përdorje, ti duhet të kuptosh pjesën ku mu vramu Sedra dhe do të thotë që Sergjo ka diçka që nuk shko te këto dy lëgjonash. Ma thua ku të vrasë? Në momentin ku po të them shumë hapur për shumë pëlqime të tjera, do të thotë që pritë se Sedra ime Sergjo nuk është më qet më tash. O Sergjo Sedër kimi gjithë. Ashtu bashkë me Sedrën edhe Sergjo nuk është më qet. Okay. E kupton këtë pjesë? Atëherë, me këtë detaj të fundit do ta mbyllim hetuesin Sergjo Saide.
A do dilnit ju të dy në një takim tjetër tani së afërmi, keni nevojë për pushim nga njëri tjetri? Ja Shqipërinë. Omegi, a mund të ndërhy, a mund të bëj një kërkesë zyrtare që kur të kesh një pyetje të hapur për të dy, të lesh një herë Saidën t'ia përgjigjë me fjalë. Saida, ma thuaj. Keq motra jote se tash të drejtë nda. Gabi, është një gaf profesionale. Jo, s'është profesionale. Gaf. Saida. E mori ajo, u kompleksua tash, e mori përgjigje nga ai, nuk ka ç'bën. A do dilje në një takim tjetër me Sergjon, pas gjithë diskutimeve që janë bërë sot në studio, pas një vajze të re që është futur në program, që duket se mund të kërcënoj nga pak marrëdhënien tuaj, thjesht po aludoj. Po. Do kishte një takim tjetër? Normalisht po. Po? Kjo gjë mund ndodhi së shpejti apo keni kohë që doni dëshironi ta si dëshironi Sergjo? Do të le hapësirë të nisur gocën e re. Shumë gjëra do jenë dorë tatë. Unë thjesht bëj dy hapët e mia, ti gjys hap, i hap maksimumi ke, nuk lodhe shumë. A do të le hapësirë të nisur gocën e re? Ishin të takimit tona, mos shkalote erë të tjerë. Shke, po pra, mos fut erë të tjerë. Ti do takim tjetër? Ti e don? Po. Po me gocën tjetër? A ta bëjmë mirë takimin? Atëherë. Jo, mirë pyetje. Se unë i bjet ndihmë. A jemi mirë program? Po ndihemi përdorur. Atëherë. A duhet dalë nga programi? Nuk marrë gjë të dalë nga programi, sepse nuk është sinqert apo kjo një person që deklarohet vërtet i treguar i sinqert. Tani nuk është do marrë deklaruar. Nuk është deklaruar. Nuk është. Seriozisht po mbonin të dalë pas ai dhe pas i person të dalë nga programi. Po ndihemi i program. Jam shumë i pasur me gocën. Me Saidën, du ta kim prap, du ta njoh shumë. Atëherë do ta zgjidhim këtë, nifet një do ta zgjidhim këtë dhe më tepër. Në fund të programit, sot kush do të shihë në takim me mua. Momenti ku ta thashë vajzat sot. Mi që ndaloj Megi këtë se do bashkohesh edhe unë për të marrë përgjigje. E doja edhe unë dhe bëj shumë mirë që e preve në kohë. Jo, sepse dua që të lë pak suspans dhe ta shikojmë këtë në fund të maratonës, sepse vajzat do ta thon në studio personin djalin që duan të ftojnë në takim. Kështu okay. Që do të kemi mundësi ta komentojmë pas asaj. Okej. Okay? Okej. Okay. I rikthehemi programit. Tu jena.